Për shëndetit që të gjithë dhoni, jam Albana dhe mirë se erdhën në kanalin tim. Sot, më në fund, do të nisim plazhin. Dhe unë në fakt të bëja rrobat gati, Denisi po gatuan se duam të hamë pak mëngjes para se të dalim. Edhe thashtu të rëgoj se që po marrë me vete. Ose më sakë se qëfar të vesh, do vesh të gjinset e shkurtra këtë badin që ka marrë të Zara Home me ullje 599. Do marrë këtë kapelen, sepse dua që të bëjnë një foto, cute dhe nice, se ka munguar shumë gjatë në Instagram, kështu që duhet të rikthehem fuqishëm. Normalisht nuk duhet të harrojmë as kremin e diellit, ka marrë edhe këtë nga Adas Beauty, për të nxirë ashtu si që duhet në çdo pjesë të trupit, edhe kremin e diellit për fytyrën. Fytyrën sigurisht do luajmë që në shtëpi. Harova t'ju them që duhet të kujdesemi edhe për flokët dhe unë përdor këtë. Këtë faktikisht unë përdor që sa dal nga dushi, përpara sa të thaj flokët e hedh nga kjo, por tani me që sot do dal në diell për një kohë të gjatë, sigurisht do të luaj me këtë sepse të mbron nga nxehtësia. Mëngjesi gati. Dolëm. Këtu është goxha më i madh se sa në Golden Bay, ku ne e bëjmë zakonisht. Dhe pas ka më shumë njerëz, po të paktën këto sunbeds, shezlonet, janë më të rehatshme se sa atje. Apo Denis ndërkohë që po lyhet me krem mbrojtës. Je mora këtë 21 euro, edhe Denis më thoshte pse nuk mora të tjetrën që ishte vetëm 10. Është e njëjtë. Nuk është e njëjta. E du shku ti? Plazha. E një sër plazha? Uj është gogja i pasër, për pas ka shumë leshterik. E nisën zyrtarisht. Dhe uj është i ngrohtë, është okej, nuk është i ftohtë. Për që është orë që është, mos guxot në lagësh flokët. Dhe nisë! Njerë të në kam shumë vizit lagë flokët. Tani okej, mund ta fus telefonin brenda, disa skena i kafa, se na do të xhirojnë për YouTube. Si që pat, ne erdhëm në shtëpi, bëm një dush dhe do dalim prap. Ku do shkojmë tani? Do shkojmë te Luna Park. Do ikim si dy fëmijë të veçkël të luajmë tek Luna Park. E besoni dot shumë po pres Denisin? Po Denisi mua? Është e vërtet. Po vishi atletet, por nuk ka rëndësi. Unë dole për para teje. Because we have Italy, Spain, Croatia. Hymë ne ku hymë? Direkte makinat, po s'pasa njëri fare. Sigurisht do nisi me makinat në fillim. Po dhe kjo është shumë intriguese, por të da shofë në fillim qëfar është. Tani po presim taksin dhe ikim në shtëpi. Nuk e di se sa më keni dëgjuar,
O zot, si dolla me flokët më ëndë dhe bukur, si u bën tani. Po që jemi knajsh sot e kemi shiu këtë ditën e pushimit fik si një ditë pushimi. Hello, hello nga një ditë tjetër. Kanë kaluar disa ditë që nga Luna Park, por që sot jam pushim. Në fakt tani është pas dite edhe unë kam qënë gjithë ditën si këshu jo shumë mirë, besoj duket dhe nga fytyra ime që nuk jam si zakonisht, por që kanë dy javë që më kanë torturuar cikli edhe nuk e di njerëz, nuk kam qenë fare në vete, por të paktën dje erdhën edhe shqyr dje isha turni parë. Erdha në shtëpi, kam qëndruar vetëm shtrirë, edhe sot e njëjta gjë, mua zakonisht nuk është se më ndikojnë kaq shumë, por këtë muaj ose është nga moti, ose nuk e di se nga çfarë është, por që më kanë bërë pet. Kur i thon asaj fjalës fiks më kanë bërë pet. Edhe kështu, por që, okay, të paktën erdhën edhe jemi mirë, do kalojnë këto ditë. Edhe jemi lodhur të puna në fakt se për ju që jeni të fiksuar pas Zarës, pas Bershkës, pas Stradivarius, apo Zara Home, nuk e di, mos blini deri me datë 27, okej? Okay? Me datë 27 fillojnë uljet, kështu që mos i ardhoni lekët tuaja tani, prisni edhe pak që të merrni ato gjëra që do t'i merrni, t'i merrni me ulje, domethënë. Tani, unë jam ulur këtu edhe po nis ftesën e Denisit. Ka shumë kohë që Denisi më thotë, do ma nisë ftesën. Por gjithmonë më ka dalë diçka edhe nuk e kam përfunduar, por meqense sot un kam kohë edhe jam në mood, më kthye moodi, do të bëj ftesën e Denisit. Tani do ta punoj në Canva, nuk e di edhe për juve, besoj e dini, e njihni. Është një aplikacion i thjesht në mendimin tim, keni edhe kështu të gatshme templates të gatshëm, por që unë do mundohem të gjej një template me ca shkrime ndoshta dhe kështu, por që në fakt dua ta përfundoj vetë. Tani do të gjej një punim që më ka bërë Angelika për ftesën e Denisit. Po luftoj me veten nëse më pihet Nescafe apo më pihet Red Bull. A nuk e di tani edhe për toj edhe kështu. Është ai moodi, e dini ju, që na ndryshon neve gocave 120 milion herë. Jam vetëm në shtëpi, koha sot është njësoj si ditën kur ika në plazh, që ka diell, është shumë vap, është 30 gradë jashtë, por që është e vrentur, edhe ky motit ka të vetin që ti më rri kështu. Nejse. Tani, hajta gjej unë, se ku e kam në e-mail. Nuk e di ajo kam thënë. Po Angelika ka bërë edhe një punim për ftesën time, që ju da shikoni kur të vi dasma. Dhe është shumë shkatë ajo vajzë, nuk e di, është e talentuar, mendoj unë. Është shumë e talentuar. Në mëndë që më ka nisë në e-mail, po në të një këti. Ndoshta nuk më ka nisë në e-mail, ose mbaj mundu në gabim, por që... Tani që mendoj, do të merrem pak edhe me pjesën e muajit të mjaltit. Duhet të rregulloj pa tjetër, ose më sakt të vendos të dhënat tona të pashaportave me Fly Dubai, sepse i kërkonin pa tjetër, kështu që duhet hyrë dhe duhet i plëtsoj, për parë se të haroj. Okej, okay, me qënë se nuk e gjitha dot në e-mail, po hapo WhatsAppin, e kam në të hapur këtu në laptop, edhe po e marrë direkt nga WhatsAppin. Do t'ja u të regoj këtu të Denisit, se është shumë e bukur. Nërsa ti me zdaj u të regoj se është pak fare me veçantë sa e Denisit, edhe nuk duaj që të marrën shumë njerëz, më falni që po e them këshu, po më zbët këshu si shumë e parë. Shikojni pak sa bukur që e ka bërë. Në dy versione, pak më të hapur, pak më të errët. U qëva që të bëja një kafe, por s'kisha qumësht.
Ajo çfarë harrovat ju them për Canva-n, është shumë ta shkarkoni shumë kollaj në laptop, është papagesë, mund ta shkarkoni gjithashtu edhe shumë kollaj në telefon. Edhe mund të kërkoni ide për ftesat. Për shembull, në këtë rast un kam shkruar wedding invitation në anglisht, sigurisht jo në shqip, dhe keni pafund ide dhe templates që juve mund të punoni me këtë. Do me thënë të ndryshoni gjërat dhe të vendosni të dhënat detajet tuaja. Për shëmbull, duhet ju them edhe këtë që disa mund t'jen me pages, këto që janë me kuror për shëmbull, ndërsa këto që janë pa kuror, mund punoni shumë kollaj mbi to dhe papaguar. Asë dhe një kokër leku dhe ka shumë të veçanta dhe shumë cute. Unë po gjej njërin që përshtatet edhe ta punojmë së bashku. Mendoj që gjeta dikë që mund të përshtatet dhe është kjo këtu. Do ta shohim nëse do mundemi ta punojmë. Është pa kuror, do me thënë që mundet fare kollaj të bëjmë tonën. Edhe pasi klikonit e kjo, këtu poshtë që dalin tjera. Unë personalisht nuk jam shumë të këto që janë të ngarkuara. Do preferoja diçka më të thjesht, jo shumë të ngarkuar, me shumë detaje. Për shembull edhe kjo do ishte shumë cute. Okej, do bëjmë një herë atë. Këto të tjerat nuk është se po më pëlqejnë aq. Dhe direkt customize this template. Dhe nisim me një herë me vënjen e detajeve tona. Do nisim me emrat. September, wow, fix muaj jon. Okej, nisim. Emrin tim apo të Denisit të vendos në fillim? Okej, mi që sërtas me Denisit, po vendos të Denisit. Denis e Albana. Shtator. E diel. Do vendosim një datë. Koti. Dhe orën. Do të pysë dhe nisim tani, qa ore? Do të pysë këtu. Pysa dhe nisim qa ore e ke dasën. Okej, ja ku jemi këtu, edhe unë e përfundova. Ju kërkoj ndjesë që nuk ju mora gjatë gjithë procesit, por nëse të shikoni në një video tjetër, mund të më thoni dhe do të bëjmë me kënaqësi të madhe. Tani nuk e di se çka ka ky ekrani që po nxjerr këto kështu, këto vijat, edhe nuk është se ngjan shumë mirë, por që gjithsesi pak a shumë, domethënë e merrni atë idenë. Vendosa foton nga Angelika dhe zgjodha atë që ishte pak më errët, se ngjante më bukur. Sigurisht që shkruajta një shprehje të bukur për mirëseardhjen e njerëzve, do të thënë për t'i ftuar ata në dasmë më sakt. Dhe zgjodha këtë, martesa është fundi i lumtur i një fillimi të ri, ndaj kemi nderin t'ju ftojmë në martesën e Denisë dhe Albana. Vendosa emrin e Denisit sepse meqense është ftesa për dasmën e tij, nuk bën sens që të jetë emri im përpara. Vendosa muajin, ditën, këto i pat, vendosa këtë datën që është data jo e vërtet e dasmës, në datë 25 do jemi në Maltë, ora 7, sepse atëhere e lam që do filloj kokteili, restoranti edhe vëndi se ku do bëhet që është në Tërpoj. Këshu mua më pëlqinë e rëzakonisht shumë edhe Denisit të pëlqiu shumë, përveç kësaj tani kemi bërë edhe një faqe të dytë e cila do ketë emrat e personave që do jenë tëftuar edhe mënyra se si ato do jenë tëftuar. Pra, çift, familjarisht, e kini vetë parasysh ju. Në këtë rast kam vendosur emrin e tijatit të Denisit dhe nuk duket mirë, por është fotoja e asaj që është në fillim. Tani nuk e di çka ka ky ekrani.
Por që është fotoja pak e zbehur, ose ndoshta po e mbajun gabim, a, kjo e ftesës dhe me thënë, por është normalisht me e zbet, me respekt familia Deka, dhe ju lutem konfirmoni pjesëmarrjen tuaj në numrin telefonit të cilin e kam lënë bosh, sepse e dini ju e kam bërë një herat gabim, kush më ndjek që nga fillimi e di. Kështu ka dalë do me thënë paka shumë, do jenë dy flet, do jetë kjo fleta e parë edhe fleta e dytë, dhe sigurisht që e kam bërë dhe në versionin anglisht për shkak se Denisi ka miq që do t'i ftoj nga Malta dhe do jenë dhe ata në dasëm, edhe e kam bërë edhe në versionin anglisht. Kështu, kjo ishte ftesa, shpresoj t'i këtë pëlqyer, edhe kjo ishte dhe videoja, po e mbyll këtu, ju puç edhe shihemi!